I dërguari I posaçëm për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ndodhet në Tiranë për një vizitë zyrtare. Ai zhvilloi një takim me kreun e Shtetit Bajram Begaj, gjatë të cilit shoqërohej nga ambasadorja amerikane Yuri Kim. Zyra e presidentit bëri të ditur se në qendër të bisedës ishin zhvillimet në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Kreu I Shtetit falenderoi Zotin Escobar për mbështetjen e dhënë për stabilitetin e veçanërisht për angazhimin e dialogut Kosovë-Serbi. Normalizimi I marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë me në qendër njohjen e tyre reciproke është një proces me ndikim të madh rajonal, si në kuadër të aspekteve të sigurisë, ashtu edhe të zhvillimit të qëndrueshëm të tij. Një vëmendje të veçantë gjatë takimit e mori çështja e sigurisë kibernetike dhe kërcënimeve hibride. Presidenti Begaj shprehu mirënjohjen për mbështetjen dhe asistencën e agjencive të specializuara amerikane, duke I konsideruar të një rëndësie jetike dhe vendimtare për rritjen e kapaciteteve dhe aftësive kibernetike të Shqipërisë. Meherët Escobar u takua kokë më kokë edhe me kryeministrin Edi Rama. Në fokus të bisedës mes diplomatit amerikan dhe shefit e ekzekutivit, ishte situata në rajon si dhe ajo politike në Shqipëri. Pritet që ditën e nesërme diplomati amerikan të takoj edhe kreun e komanduar të demokratëve, Ndërkohë dhe kryetarin e partisë Lirisë Ilir Meta. I përjashtuar nga agjenda e Escobar, ka mbetur Sali Berisha, I cili është shpallur non grata nga Departamenti Amerikan I Shtetit.